Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dëgjues të nderuar dhe ju shikues të nderuar të Radio Serkal, jam dhe sonte prap me jush në emisionin Rruga drejt xhenetit me hoxhën tonë të nderuar Ylber Kotarja. Na pa humbur kohë dhe i them hoxhës tonë të nderuar selam aleikum dhe mirëserdhje hoxhë. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhe mirë se u Allahu ju shpërbleft të gjatë kohës sonte të jeni me nesh. Amin, Allah shpërbleft edhe ju gjithashtu. Mirë pa ndëgjues të nderuar dhe ju shikues të nderuar, po kjo është pra emisioni 4 me radhë, kështu? Kështu që na inshallah do të ndëgjojmë hoxhën dhe do të përfitojmë nga hoxha jonë i nderuar Ylber Kotarja. Hoxhë nderuar, atëherë fjala është për juve. Bismillah dhe ju mundi të filloni. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من خلق محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jemi tek libri Kitabu Tauhid me shpjegimin e dietarit të madh Sheikh Bin Bazit, Allahu e mëshiroft. Dhe jemi në mësimin e 5, jemi tek tema e 22, të cilët sone inshallah mund të marrim 4 apo 5 tema, shohim se si do na shkoj koha, dhe temat të cilët do marrim sone inshallah me shpjegimin e dietarit të madh janë tema e 22 është faktet që dëshmojnë që profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i ka bërë mbrojtjes së tauhidit dhe rrugëve të cilët ai i ka mbyllur që të çojnë tek shirku. Domethënë rrugë që i ka mbyllur për të shkuar te shirku. Tema e 23 është argumentet që tregojnë se një pjesë e këtij umeti do të adhurojnë idhujt. Argumentet që na tregojnë se një pjesë e tyre do tregojnë që një pjesë e këtij umeti do të adhurojnë idhujt. Tema e 24 argumentet që flasin për magjin, që magjia ekziston. Tema e 25 disa lloj të magjisë. Tema e 26 argumentet që flasin për fallxhorët dhe çka u përngjajnë atyre. Fillojmë me temën e parë, argumentet të cilët na tregojnë që profeti alayhi salatu wassalam ka luftuar që ta mbrojë tauhidin dhe i ka mbyllur të gjithë rrugët të cilët të çojnë në tek idhujt, tek shirku. Allahu i lartësuar përmend dhe thot: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Thot Allahu i lartësuar, me të vërtetë juve ju ka ardhur i dërguari nga lloji juaj, nga ju, dhe ati i vjen shumë rënd për vuajtjet që ju keni, sepse është lakmues i rrugës së drejtë, i rrugës së vërtetë për ju, dhe është i ndjeshëm dhe i mëshirshëm ndaj besimtarëve. Është i ndjeshëm dhe i mëshirshëm ndaj besimtarëve. Me të vërtetë thot shehu, ki ajet kuranor përfshin dhe na tregon thot për shkrimin që Allahu i ka drejtuar profetit alayhis salam që tu drejtohet umetit përgjithsisht dhe veçanërisht kurajshve, sepse ata e njihnin mjaft mirë prej ardhjen e profetit Muhammed alayhis salatu wassalam. Ata e dinin mjaft mirë se kush ishte prerardhja e këtij njeriu i cili ishte i nderuar në mesin e kurajshëve, edhe pse ata e kundërshtuan. Allah i lartësuar thot: "Azizun alayhi ma anittum." Ati dhe më thënë i vjerant për vuajtjet që u shkaktohen besimtarve nga jo besimtar. Thot shehu, me të vërtetë kjo do të thotë që ai shqetësohet nga dëmtimet që u vjen besimtarve. Edhe kjo është për shkak të mëshirës dhe dashurisë që ai ka për ju,
që ju të udhëzohi dhe të kthehi në rrugën e drejtë, dhe në rrugën e cila të çon në xhenet dhe të ruan nga xhehenemi. Dhe për këtë profeti alayhis salam thot kanë dhimbje mëshirë për ta. Në një hadith profeti alayhis salam, po kjo nuk do të thotë që të pasohet profeti alayhis salam, domethënë të adhurohet, por se profeti alayhis salam të pasohet në atë mënyrë që Allahu i lartësuar ka urdhëruar, ka ligjëruar. Prandaj profeti alayhis salam në një hadith na tregon dhe thot mos shife janë rrugë të cilat i dërguari i Allahut i ka ndaluar që umeti i të shkojnë në shirk. Një nërta, thot hadithi, mos e teproni me lavdrime ndaj meje ashtu sikur e tepruan të krishterët në lavdrime ndaj birit të Mërjemës. Dhe unë ua tërheq vërejtën juve kundër ekstremizmit. Domethënë ekstremist të kalësh jashtë rregullave dhe urdhëresave fetare, sepse ata që strëngarkohen, domethënë e teprojnë me fjalë dhe me vepra janë shkatëruar. Ata që e kanë tepruar ndaj profetëve të tyre, ata më të vërtet janë shkatëruar. Në hadithin e Imam Abu Daudit, këto domethënë janë rrugë që profeti alayhis salam janë rrugë të cilët i ka ndaluar që njerëzit mos të bien në shirk. Në hadithin e Imam Abu Daudit dhe të Imam Ahmedit, të cilin e sakson Sheikh Albani, i dërguari i Allahut ka thënë mos i shndroni shtëpiat tuaja në varreze, në varre, dhe mos e shndroni varrin tim në një varr i cili vizitohet rregullisht. Porse me çoni salavate, sepse salavatet e juja më vinë mu kudo që ju të jeni. Dhe thot shehu në komentin e këtij hadithi, më të vërtet thot në vend që rregullisht një vend që domethënë rregullisht i viziton varrezat për lutja, për namaz apo për ndihmë, më të vërtet kjo lloj vizite është e ndaluar. Kjo vizitë është ndaluar, prandaj dhe varri i profetit alayhis salam nuk vizitohet me qëllim për tu adhuruar, për të kërkuar ndihmë apo për të lutur tek varri i tij, porse lejohet që të vizitohet pa e tepruar, pa pas qëllim enkas, domethënë qëllim vetëm vizitën e varrit profetit alayhis salam. Porse ajo çka i shkon profetit alayhis salam është që ju thot Muhamedi alayhis salam të çoni salavat për mua se Allahu më sjell salavatet. Dhe çka në hadithin e Imam Buhariut, Muhamedi alayhis salam na tregon falni disa nga namazet tuaja në shtëpi dhe mos i shndroni ata në varreza, domethënë vend falje, ashtu siç janë, domethënë që do të thotë varrezat janë vend që nuk duhet falesh, nuk duhet lutesh, nuk duhet kërkosh ndihmë. Kështu që falni disa namaze në shtëpiat tuaja dhe mos i shndroni si në varreza. Domethënë mos fali, që do të thotë ndalohet falja, ibadeti apo kërkimi ndihmë në varre. Kështu që shtëpiat mos i bëni se varreza, po falni namaz, se në varreza nuk lejohet që të falish namaz apo të kërkosh ndihmë nga varret. Me të vërtetë thotë shehu, kjo është hadith i Imam Buhariut dhe Muslimit. Thotë shehu, kjo dëshmon se as nuk duhet falur dhe as nuk duhet që të lexosh Kur'an tek varrezat me mënyrë që të përfitosh nga të vdekurit, dhe namazet që përmend i dërguari i Allahut këtu janë namazet nafile. Namazet që përmend këtu janë namazet nafile, namazet vullnetare. Sepse farzët duhet falen bashkarisht në xhami, porse duhet që të lash edhe namazet nafile që të falesh në shtëpi dhe të lexosh edhe Kur'an. Në hadithin cilin e sakson e transmeton e Bujala dhe e sakson Sheikh Albani, profeti alayhis salam nga Ali ibn Husain thot sepse e ka pa një burr, Ali ibn Husain pa një burr në mes hapësirës murit që çon tek varri i profetit alayhis salam, që e pa me qëllim e shkoj për të lutur dhe ndaloi dhe i tha: "Më lejo që ta tregoj një hadith të cilin e kam dëgjuar nga baba im, që ki e ka dëgjuar nga gjyshi im, i cili profeti alayhis salam ka thënë: mos e shndroni varrin tim në një vend që vizitohet rregullisht dhe mos i shndroni shtëpiat tuaja në varreze, porse dërgoni salavate për mua sepse ato më vinë kudo që ju jeni." Domethënë mos e shndroni varrin tim në vend ibadeti, në vend lutje. Dhe thot shehu te komenti i këtij hadithi, më të vërtetë, dërgimi i salavateve për profetin alayhis salam mund të bëhen kudo. Ato mund të bëhen në shtëpi, në dyqane, në rrugë. Salavatet nuk janë
të kufizuara vetëm tek varri i profetit alayhi salatu sallam. Prandaj edhe Ali ibn Husaini e çortoi këtë njeri i cili u nis drejt varrit të profetit alayhi salatu sallam. Dhe ky sunet nga është transmetuar nga familja e profetit alayhi salatu wasalam. Dhe ata të cilët e kanë na kanë tregu që kjo rrugë të çon në idhujtari. Sa nga njerëzit sot kemi që shkojnë e kanë kaluar në ekstremizëm, shkojnë dhe kërkojnë tek varri i profetit Muhammed alayhi salatu wasalam që gjërat e cilët vetë i dërguari i Allahut e kanë ndaluar. Apo sa nga njerëzit janë ata të cilët varret i kanë shndruar në vend falje, në vend ibadeti, në vend ku ata kërkojnë. Edhe kjo, edhe pse profeti alayhi salatu wassalam e mbrojti tauhidin me çdo lloj mënyre, ai prap na ka lëmruar se idhujtaria ka për të ndodhur në umetin tim. Idhujtaria ka për të ndodhur në umetin tim. Edhe pse profeti alayhi salatu wassalam lajmëroi dhe na i tregoi rrugë, që çdo rrugë është mbyllur, prap do të ndodh ajo çka i dërguari i Allahut na tregon që do të kesh nga umeti të cilët ata që pretendojnë që janë muslimanë që do të adhurojnë varre dhe gjërat e tjera të cilat Allahu i ka ndaluar dhe profeti alayhi salatu sallam ka luftuar që njerëzit të largohen. Kapitulli 23 është argumentet të cilët na vijnë që nga ky umet do të ketë njerëz të cilën do të adhurojnë varre, do të adhurojnë bashkë me Allahun dikon tjetër nga shejtanët. Allah i lartësuar në surën Nisa ajeti 51 na tregon: "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bi jibti wat taghut." Thot, a nuk i ke pati ata që u është dhënë libri që besojnë në gjipt dhe tagut. Gjipt kush është? Është çdo gjë që adhurohet, do me thonë magjia. Gjipt quhet magji, a thonë dietarët është magjia, që ata besojnë në magji dhe në tagut janë shejtan dhe çdo gjë që adhurohet. Prandaj Allah i lartësuar na tregon çka thot: "Wa yaquluna lil ladhina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabilan." Dhe çka thon? Ata thon se jo besimtarët janë në rrugë të drejtë. Janë në rrugë më të drejtë se ata të cilët besuan. Na tregon Allahu po në këtë ajet kuranor. Çka thon? Ata të cilët janë magjistar, edhe besojnë në tagut, në shejtan dhe çka i përngjan atij, ata çka thon? Ne tregon Allahu vetë në Kur'an. Thot ata thon, rruga e këtij është më e drejtë se sa besimtarëve. Rruga e jo besimtarëve është më e drejtë. Dhe Zot na ruaj, sepse ne sot i ndjojmë edhe në jetën tonë reale, ka nga ata të cilët s'falen, adhurojnë varre dhe thonë jena më të mirë se ju. Por se ne e dim përgjigjen e tyre sepse na ka tregu Allahu në Kur'an. Thot shehu në komentin e këtij ajeti kuranor, ka thot ata thanë se Kurejshtët, të cilët nuk e dëgjuan profetin alayhi salatu sallam, janë më të mirë se Muhamedi alayhi salam edhe se shokët e tij. Edhe pse kush ishin këta ishin çifutët. Edhe pse ata e dinin shumë mirë që profeti alayhi salatu sallam ishte në rrugën e drejtë. Por sa ata thanë jo, këta Kurejshtët që adhurojnë idhuj janë më të mirë se Muhamedi alayhi salam dhe shokët e tij. Ata kundërshtuan, domethënë me kokforci, kundërshtuan nga xhelozia, nga urrëtia, për të dalluar nga të tjerët, tashmë siç e dim në kurthet e tyre. Dhe ata çka, në vend që besojnë Allahun, ata besuan magjin edhe shejtanët. Dhe çka thonin? U thonin jo besimtarve, ju jeni në rrugë të drejtë, ju jeni në rrugë më të mirë se rruga e Muhamedit alayhi salatu wassalam edhe shokëve të tij. Çka na tregon Allahu në Kur'an. Dhe dërguari i Allahut na ka treguar në një hadith, që tashmë ky hadith është i njohur dhe duhet që të ketë kujdes dhe të marrim mësim nga ky hadith. Thot, ju do shkoni pas atyre që kanë jetuar përpara jush, ashtu siç radhiten shigjetat kur gjuhen njëra pas tjetrës, dhe nëse ata do të futen në vrimin e hardhucës, ju do t'i pasonit ata. Shokët i thënë, oj dërguari i Allahut, kush janë? Jehudët dhe të krishterët. Tha pa kush tjetër përveç tyre, që ju do t'i pasoni në ibadetin e idhujve, në shirk dhe në çdo formë dhe mënyrë tjetër. Dhe kjo dëshmon, thot shehu, Sheh Ibn Bazi më të vërtet, kjo dëshmon se ky fenomen i cili përmendet do të ndodhë në umetin e Muhamedit alayhi salatu sallam. Do të ketë njerëz të cilën do
të thonë që jo besimtarët janë më të udhëzuar se besimtarët. Dhe kjo normalisht po ndodh sot. Janë njerëz të cilët do ngrejnë ata të cilët e kundërshtojnë Allahun dhe dërgumin e tij, si janë magjistarët. Kjo ka ndodhur kjo edhe po ndodh edhe sot tek muslimanët, tek besimtarët, jo besimtarët, por tek ata të cilët pretendojnë se janë besimtarë. Dhe thonë ata jo besimtarët janë më mirë dhe kanë më mirë se sa besimtarët, dhe Zot na ruaj. Në surën Maide thot Allahu: "Kul hal unabbiukum bi sharrin min zalika mathubatan 'inda Allah man la'ana Allahu wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut." Thuaj, aty lajmëroj për një të keqe dhe një të zezë më të madhe, më të dëmshme, si dënim nga Allahu. Kush është ai? Mallkimi i Allahut, mallkimi i atij që Allahu e ka mallkuar dhe hidhrimi ndaj tyre, që disa prej tyre i ka shndruar në dera dhe majmuna. Surën Maide ajeti 60. Dhe kjo tregon, thot shehu, me të vërtetë kjo tregon që popujt e mëhershëm adhuronin magjinë dhe shejtanin dhe adhuronin çdo gjë tjetër në vend të Allahut. Dhe këta njerëz dhe ky umet do kesën nga ata njerëz të cilët do t'i adhurojnë ashtu siç adhuruan ata që ishin përpara këtij umeti. Do të adhurojnë të tjerë për krah Allahut të lartësuar. Në surën Kehf, dhe si ka nisa, në surën Kehf përmend Allahu ajetin 21: "Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidan alayhim masjida." Atëherë kur populli biseduan për çështjen e djalmoshëve, të cilët i gjetën në shpellë, dhe thanë, ne do të ndërtojmë një ndërtesë në shenjë mirënjohje. Dhe thot shehu, me të vërtetë këtu ka pas njerëz në kohët e kaluara të cilët kanë ndërtuar faltore mbi varre dhe i kanë shndruar pastaj ata të tjerë që kanë ardhur më vonë. Dhe kjo ka ndodhur edhe në umetin ton, siç janë Rafidit, të cilët filluan, janë të parë Rafidit që kanë filluar duke ndërtuar varre, domethënë mbi varre kanë filluar duke ndërtuar xhamia. Pastaj ky veprim është pasuar nga shumë njerëz dhe kjo vazhdon edhe në kohën tonë. Gjendja, domethënë, muslimanëve sot është normalisht ashtu siç profeti alayhis salam e përmend. Rafidit ishin ata të parët të cilët ndërtuan faltore xhamia sipër varreve dhe filluan që t'i adhurojnë. Dhe kjo normalisht është diçka që të nxjerr nga Islami. Në hadithin siç përmendëm, hadithin Imam Buhariut dhe Muslimit, ju do t'i pasoni ata kom pas kom dhe hap pas hapi, edhe nëse ata do futen në vrimin e hardhucës, ju do të futi tek ta. Që kjo gjë normalisht sot po ndodh tek ata të cilët e quajnë veten musliman. Muhamedi alayhis salam në hadithin e Imam Abu Dawudit, Imam Ahmedit, që ka saksuar Sheikh Albani, çka thot, dita e gjykimit nuk do të ndodh derisa një fis nga umeti im t'u bashkohet idhujtarve. Dhe umeti im do të adhuroj idhujt. Me të vërtetë thot shehu ka sjellë edhe hadithin e Imam Muslimit, që Muhamedi alayhis salam nga Aisha ka thonë, nuk kam për të kaluar netët dhe ditët derisa njerëzit do të fillojnë që të adhurojnë Latin edhe Uzan. Pikërisht idhujt të cilët ne kemi përmendur më përpara, që profeti alayhis salam i rrëzoi, i shembi dhe i ndaloi njerëzit që t'i adhuronin. Hadithi Imam Muslimit, domethënë do vazhdoj, do kalojnë netë dhe ditë derisa njerëzit do fillojnë t'i adhurojnë këta. Dhe normalisht sot po i adhurojnë. Kjo do thot na ka lëmëruar profeti alayhis salam që kjo gjë që po ndodh sot ka për të ndodhur dhe ja realisht ne po e shohim. Andaj ne duhet kemi kujdes. Dhe Imam Muslimi përmend hadithin që profeti alayhis salam thot, shejtani e ka humbur shpresën që të adhurohet nga dyshin arabik. Dhe shpjegon shehu, thot më vërtet ai ka humbur shpresën për diçka, por megjithatë ka për të ndodhur në të ardhmen. Sa i humbi shpresën pasi feja në atë kohë, në kohën e profetit alayhis salam bizotroi. Idhujtaria normalisht që ka ndodhur, dhe interpretim tjetër apo kuptim tjetër i këtij hadithi është sepse ai e ka humbur shpresën që gjendja e muslimanëve të ishte sikur ka qenë më përpara, ose domethënë do të ketë nga grupe të cilët nuk do të adhurojnë idhuj, siç profeti alayhis salam që na ka treguar, do të ishte një grup i cili
i cili do të luftoj në rrugën time dhe nuk i dëmton ata që i kundërshtojnë. Dhe kuptimi tjetër është, thot shehu, ky argument u referohet sahabëve të cilët shejtani nuk mundi që t'i mashtroj, sepse ata ishin njerëzit më të mirë. Megjithatë, thot shehu, të gjithë të tre këta interpretime që vijnë, të gjithë këta kuptime janë të sakta. Të gjithë këta kuptime janë të sakta. Domethënë, argumenti i cili shejtani ka humbur shpresën që ta adhurohet në gadishullin arabik. Në hadithin e Imam Muslimit, i dërguari i Allahut na tregon, thot: Allahu më mblodhi tokën mua dhe pash lindjen dhe perëndimin e saj. Mbretëria e umetit tim do të shtrihet, aq sa më mbledh toka, thot mua. Mu dhan di thesare të mëdhaja, thot. Njëri ishte i kuq dhe tjetri ishte thesar i bardh. E luta Zotin tim që mos ta shfaros umetin tim. Domethënë përgjithsisht me vdekje urije. Dhe që ai të mos tejoj një armik të jashtëm. Përveç tyre që ta pushtojnë, domethënë që të pushtojnë radhët e tyre. Zoti më tha: O Muhammed, në qoftë se unë e marr një vendim, ai nuk ndryshohet. Unë kam pranuar që umeti i të mos shfaroset tërësisht me vdekje urije dhe që unë nuk do të la një armik të jashtëm përveç atyre, domethënë që të pushtojnë radhët e tyre. Edhe në qoftë se do të bashkohen kundër tyre, derisa ata vetë të fillojnë të vrasin dhe të robrojnë njëri tjetrin. Kjo është hadithi i Imam Muslimit. Thot shehu në komentin e këtij, normalisht kjo është një shenjë profecisë që mbretëria e umetit të profetit alayhis salam do shkoj nga Kina deri në Marok. Porse kjo nuk u bën nga veriu në jug, porse në lindje dhe në perëndim. Mu dhan di thesare, normalisht këto janë thesaret e perëndorive romake dhe persiane, sepse ata me të vërtetë sunduan mbi këta dy perëndori, që njëra perëndori ishte e krishtere dhe tjetra i dhujtare. Thesaret e këtyre i morën muslimanët. Dhe thot Muhamedi alayhis salam, e luta Zotin tim, që mos ta shfaros umetin tim, domethënë me vdekje tërësisht. Thot shehu, do të thot që një shkatrim i përgjithshëm ashtu siç erdhi në kohën e Nuhut, në kohën e Saliut apo në umetet e tjera, nuk do të ndodhë tek ky umet. Pasi kjo është duaja që e pranoi profeti alayhis salam dhe umeti i profetit alayhis salam do të jetë dhe do të ekzistojë deri në ditën e gjykimit. Dhe çka thot Muhamedi alayhis salam, dhe ai që të mos lejoj një armik të jashtëm, përveç tyre që të pushtojnë radhët e tyre tërësisht. Thot shehu, me të vërtetë, kur ata fillojnë të pushtojnë dhe të luftojnë njëri tjetrin, Allahu lejon armiqt e jashtëm që t'i mundin ata. Dhe kjo thot ka ndodhur dhe janë përça umeti i profetit alayhis salatu wassalam. Kjo ka ndodhur dhe janë përça. Dhe kur Allah urdhëron vendos diçka, askush nuk mund që të ndërhinjë. Allah gjithmonë e dinte se ky umet do të ketë përsharje dhe do të ketë polemika mes njëri tjetrit. Prandaj ai ja ndaloi këtë lutje dhe nuk ja pranoi që profeti mos kenë që umeti i Muhamedit alayhis salam mos kenë probleme dhe përçarje. Dhe kjo ka ndodhur, kështu ka ndodhur thot gjatë epokave, pushtimi apo luftrat që kanë qenë mes tatarëve, të cilët me të vërtetë i pushtuan një pjesë të muslimanëve. Pse? Sepse dhe shpëtimi, domethënë nga këtu vjen thot, kjo është një sprov, kjo është urtësia e Allahut, vjen thot vetëm duke u kapur për fenë e vërtetë. Dhe Allahu nuk ndryshon gjendjen e një populli derisa ata ta ndryshojnë gjendjen e tyre. Domethënë të kapen në Kur'an dhe Sunet, të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe të bien me një mendje, të bien dakord në rrugën e saktë të profetit alayhis salam dhe të përmbahen rrugës së saktë, të bashkëpunojnë dhe të ndihmojnë njëri tjetrin në hajër. Dhe nëse do ndodhin këto, atëherë Allahu do t'i furnizojë me gjithë të mirat. Nëse ata largohen nga polemikat dhe përsharja, atëherë nuk do ketë mundësi armiku që ti sulmoj. Dhe shkaku që armiku i sulmon është sepse ata do kenë përsharje, mos pajtime mes njëri tjetrit dhe luftra në mes të njëri tjetrit. Në hadithin e Imam Ahmedit, që e ka saksu Shekh Albani, thot Muhamedi alayhis salatu wassalam, hadith Imam Ahmedit,
E vetmja gjë që kanë frikë për umetin tim janë udhëheqësit devijues. Kur shpata të ngrihet mesin e tyre nuk do të zbret, nuk do të ndalohet, domethënë deri në ditën e gjykimit. Dita e gjykimit nuk do të ndodh derisa një fis i umetit tim të bashkohet i dhujtarve, mushrikëve, ndërsa grupe nga umeti im fillojnë të adhurojnë idhujt. Do të shfaqen 30 gënjeshtar në umetin tim. Të gjithë do të pretendojnë se janë profet, janë të dërguarit të Allahut. Megjithatë, unë jam i dërguari i fundit i Allahut dhe nuk ka profet pas meje. Do të jetë vazhdimisht një grup nga umeti im që është i ndihmuar në të vërtetën. Nuk dëmtohet nga ata që i braktisin derisa të vijë gjykimi i Allahut të lartësuar. Kjo është hadithi i Imam Ahmedit që profeti alayhi salatu wasalam na ka treguar. Dhe thot shehu, kjo dëshmon rrezik. Ka rrezik të madh nga pushtuesit, nga pushtetarët, domethënë, të parët e devijuar, sepse ata janë pushtetarë të këqinje. Sepse nga të parët ndikohen njerëzit dhe masa e gjerë. Ata janë të devijuar dhe njerëzit i çojnë në devijim. Pak nga të parët të cilët adhurojnë varre, shkojnë dhe luten para varreve, edhe kanë deviju edhe shumicën e popujve të tyre. Dhe thot Muhamedi alayhi salam, kur shpata të ngrihet mesin e tyre, thot nuk do të ndaloj deri ditën e gjykimit. Dhe thot shehu me të vërtet, kjo gjë ka ndodhur. Dhe kjo është prej shenjave të profecisë që i dërguari i Allahut na ka treguar. Dhe dera e sprovave është hapur në atë kohë kur u vra Omer ibn Khattab, pastaj sprova u rrit edhe më shumë me vrasjen e Osmanit. Me vrasjen e Osmanit u rrit sprova dhe ka filluar, domethënë, kjo deri në ditët e sotme. Kur Allahu domethënë urdhëron për diçka normalisht që nuk ka kush që ta ndaloj. Kur Allahu ka caktuar për një diçka, nuk ka kush që mund ta ndaloj. Dita e gjykimit, thot Muhamedi alayhi salam, nuk do të ndodhë derisa të dalë një fis i umetit tim të bashkohet i dhujtarëve. Të luftoj për krah i dhujtarëve duke i ndihmuar ata. Dhe kjo dëshmon, thot shehu, që i dhujtaria do të ndodhë në mesin e muslimanëve, do të ndodhë në gadishullin arabik. Dhe pastaj përmend thot do shfaqen 30 gënjeshtar të cilët pretendojnë profecinë. Kjo tashmë thot shehu ka ndodhur dhe i fundit për aty në kush është Dejjalli, i cili do të pretendoj që është profet fillimisht, pastaj më vonë do ta quaj veten e tij si Zot. Ky është mashtruesi i fundit që është prej Dejjalli, është prej shenjave të mëdha të Kiametit, shenjë e cila nuk ka ndodhur, porse do të ndodhë. Dhe pastaj në hadithin do të jetë një grup i mbështetur, thot, një grup, domethënë i fuqishëm i umetit tim që do ta pasojë të vërtetën dhe nuk i dëmton askush nga ata të cilët i luftojnë. Dhe këta do të jenë deri ditën e gjykimit. Që do të thot derisa të vijë gjykimi i Allahut. Që do të thotë normalisht edhe kjo është prej shenjave ekzistuese dhe ky grup ka qenë edhe do të jese deri në ditën e fundit. Grupi i ndihmuar i cili lufton në rrugën e saktë të profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, ka qenë dhe do të jetë deri në fund. Dhe ai person i cili thot janë shkatruar muslimanët, ai të kese frikë Allahun dhe të thosë se nuk ka musliman në tokë, ai person të kese frikë Allahun sepse ka kundërshtuar argumentet sheriatike të sakta. Është një grup dhe do të jetë deri në fund, të cilët do të luftojnë me rrugën e saktë të profetit alayhi salatu wasalam. Kapitulli 24, lidhja me magji. Magjia dhe çka argumente shvin për ta. Magjia ekziston normalisht dhe ka rregulla të cilët duhet përmbahet në lidhje me magjistarët. Thot Allahu në surën Bekara ajetin 110: "Wa laqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Vërtet ata të cilët e dinë sa ai që merr, thot, nga magjia nuk do të ketë pjesë në botën tjetër. Ai i cili mashtron njerëzit me magji, le ta di ai i cili mashtron njerëzit me magji nuk do të kese, domethënë pjesë, nuk do të kese në botën tjetër asgjë vetëm se zjarrin e xhenemit. Thot Allahu në surën Nisa: "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bi jibt at-taghut." Sill shehu prap ajetin kuranor të surës Nisa, më të vërtetë thot ai ke pa ata të cilët u është dhënë pjesë nga libri
besojnë në xhip dhe tagut. Dhe për ata që nuk besuan thonë, këta janë në rrugë më të drejtë sa ata të cilët kanë besuar. Dhe thot Umeri radiallahu anhu, xhip është magjia, kurse tagut është shejtani që adhurohet, në hadithin e Imam Buhariut. Thot shehun komentin e këtij ajeti kuranor dhe hadithi, magjia është një diçka që magjistarët e përdorin duke lidhur nije, duke përdorur me pushtima, duke përdorur mand të mjekësisë, pretendojnë se kur ata bëjnë domethënë siher dhe magji dhe kështu që ata i magjepsin njerëzit dhe i mashtrojnë. Pretendojnë se dinë të fshehtën. Pretendojnë se kjo është një diçka që është dhënë nga Allahu, por realisht kjo është nga shejtani. Dhe është një diçka e cila të nxjerr nga Islami. Thot Allahu i lartësuar: "Wa ma yu'allimana min ahadin hatta yaqula inma nahnu fitnatun fala takfur." Domethënë magjia, thot Allahu në Kur'an, e ata të di nuk i mësuan magjin me lek para se t'i thonin ne jemi vetëm sprov për ju, prandaj mos bë kufër, prandaj mos u bëj pa fe. Sa ai person i cili, thot shehu, ai person i cili bën magji, ai del nga feja. Ai person i cili bën magji del nga feja sepse ai ka bashkëpunuar me gjindët prej shejatinëve. Dhe kjo dëshmon normalisht se magjia e kundërshton besimin e sakt islam. Magjistari e kundërshton besimin e sakt islam dhe kështu janë të një mendimi të gjithë dietarët. Ai i cili bën magji është i dalur nga feja islame. Ai i cili bën magji është i dalur prej fesë. Dhe magjia mund bëhet me anë të gjindëve, shejtanëve. Dhe kjo është idhujtari e madhe. Kjo lloj është idhujtari dhe duhet që të ketë kujdes dhe truhen njerëzit nga ta. Xhabiri ka përmend dhe thot, me të vërtet, ata që janë tagut janë fallxhor, të cilët shejtanit i uzbresin dhe e frymëzojnë me mashtrime. Dhe për çdo fis është ngani. Kjo është fjala e Xhabirit. Thot shehu, me të vërtet, Ibn al-Qayyim al-Jawziyu ka përmend dhe thot, tagut është gjithçka që adhurohet, pasohet dhe u bindet, për të cilën robi i ka tekalu kufit. Tagut është gjithçka që adhurohet, përveç Allahut të lartësuar. Dhe tagutet janë të shumë, thot. Po nër këta 5 janë kokat e tyre. I pari është iblisi, i dytë është personi i cili thërret të tjerët për ta adhuruar ata, siç bani faraoni dhe të tjerët. I treti është ai person i cili adhurohet dhe kënaqet me adhurimin që ata i bëjnë. I katërt është personi i cili pohon, sikur ai e din të fshetën, dhe i pestë është personi i cili gjikon me ligj tjetër përveç të Allahut dhe është i kënaqur me atë ligj të cilën ai gjikon. Këto janë 5 kokat e tagutit, thot shehu Isam. Magjistarët dhe fallxhorët hyjnë te këta grupe dhe janë të dalur nga feja islame. Futen, domethënë hyjnë te këta grupe. Në hadithin Imam Buhariut dhe Muslimit, profeti alayhi salatu wasalam na ka thënë nga Abu Huraira, thot: qëndroni larg nga mëkatet, domethënë nga 7 mëkate shkatërrose. Ato i thanë, o i dërguari i Allahut, kush janë ato mëkate? Profeti alayhi salatu wasalam tha, 7 mëkatet shkatërrose janë: ti bësh shirk Allahut, magjia, vrasja e padrejtë ndaj njerëzve të cilët Allahu ka ndaluar, kamata, marrja e pasurisë, vjedhja e pasurisë së jetimit dhe dezertimi nga beteja e luftës dhe akuza ndaj grave të ndershme, besimtare dhe të pastra. Këto janë 7 gjonat shkatërruese, quhen shkatërruese, thot shehu, në hadithin e Imam Buhariut dhe Muslimit, quhen shkatërruese për shkak se ata të çojnë në shkatrim. Dhe më e madhja prej tyre është shirku. Pastaj vjen magjia dhe të gjitha këto që përmend shehu me radh. Të gjitha këta që vinë që përmend shehu me radh. Dhe thot shehu, nuk është e lejuar për të shkuar tek magjistarët, as për tu trajnuar, domethënë tek ata, edhe nëse bëhet fjalë për ilaçe. Për ilaçe të cilat ilaçe popullore të cilët lejohen, por se nuk të lejohet sepse kjo është që ti po i bën reklam një magjistari. Andaj nuk lejohet që të shkosh tek magjistari për asnjë lloj gjëje, sepse kjo nxit në mëkat. Dhe të smurët duhet që trajtohen me
gjanat të cilët i ka leju shariati, siç janë leximi i Kuranit, lutjet, duat që do t'i përmenim në kapitujt që vijnë. Dhe nuk lejohet kështu siç kuptuam ne, nuk lejohet që të shkosh te magjistari edhe për çështje të cilat ti mund mendosh me tonë se un po marr disa po pjesë për bim mjekësore, sepse ai din disa gjëra, nuk lejohet sepse kjo është reklamim për magjistar dhe Zot na ruaj. Muhamedi alayhi salatu wassalam nga Gjundub përmend thot, por se kjo thonje e thon dietarët nuk është thonje profetit alayhi salatu wassalam, ndëshkimi i atij që bën magji është prerja e kokës. Kjo e përmend këtë thonje për arsye se e ka komentuar Sheikh Bin Bazi, se thot kjo thonje është e sahabiut. Po në rastin, në momentin kur sahabiu Gjundubi radiallahu anhu e ka thonë, ja si ka qenë historia. Thot Sheikh Bin Bazi, më të vërtet thot, ai e ka thonë me një rast kur në mesin e sahabëve ka qenë një magjistar në mexhelisin e Walid bin Yazidit. Dhe magjistari u bani njerëzve sikur të duket sikur ai e heqi kokën e vet, dhe e vendosi prap si për shpatullave, duke mashtruar njerëzit. Tha shifon, e heqa kokën dhe e vendosa prap. Në këtë rast Walidi është i afruar avash dhe i ka heq kokën. Dhe u that pranishmeve, në qoftë se ai me të vërtet pretendon atë çka ai pretendon, atëherë le ta vendos kokën në trupin e tij. Tha tani le ta vendos kokën pasi u prej. Dhe në këtë rast Gjundubi e ka përmend dhe ka thënë këtë thonje, nëse domethënë është ai sinqert, le ta vendos kokën në vendin e vet. Dhe Gjundubi radiallahu anhu ka thënë me të vërtet ndëshkimi i atij i cili bën magji është prerja e kokës, sepse ai po mashtron njerëzit dhe po përvetson nga pasuria e tyre nëpërmjet këtyne gjanave të cilët ai bën me anë të shejtanëve. Ka përmend, na vijnë shumë argumente të cilët tregohet për Omer ibn Khattabi u ka shkruar një letër banorëve të Shamit, të cilët i ka urdhëruar që magjistarët të vriten. Magjistarët ata të cilët bëjnë magji të vriten. Pastaj na tregohet për Hafsën që ka qenë shërbetorja, për shërbetorën e saj, e cila ishte magjistare dhe është urdhëruar që të vritet. Dhe Imam Ahmeti thot, kjo na tregon nga 3 sahabë të nderuar të cilët e kanë lejuar vrasjen e magjistarit. Kapitulli tjetër është disa lloj të magjisë. Edhe pse magjit janë të shumta, janë të lloj-llojshme, ne do përmendim disa, sepse magjit ndryshon nga vendi në vend. Profeti alayhi salatu sallam në hadithin e Imam Ebu Dawudit dhe Imam Ahmedit që ka saksuar Sheikh Albani, thot ai që mëson një pjesë të astrologjisë, këti në gjanave që mëson sot, që sot bile ndjekën nga shumë njerëz, ai ka mësuar një pjesë të magjisë. Ai person që mëson ka mësuar një pjesë të magjisë. Dhe sa më shumë që ai mëson nga njëra, atëherë aq më shumë mëson edhe nga tjetra. Sa më shumë ai bëhet astrolog, domethënë i madh, duke pretenduar që ai ditë fshetën me trupave qiellore kështu me radhë, me tjeve, atëherë dëshmon se sa më shumë mëson, ai sa më shumë ka mësuar nga magjia dhe sa më shumë është zhitur në kufër dhe në shirk. Prandaj thot shehu, sa më shumë që mëson ai, aq më shumë zhitet në magjinë e idhujtarisë. Dhe prej pikpamjeve pesimiste janë edhe periudhat kohore. Për shembull, mostherja kur bën mosblerja apo shitja e kontratave në muajin Sefer, apo në vendin tonë është që mos ndajmë ditë martese për çiftin në mes di bajrameve. E kështu me radhë, apo filon ditë është ditë e cila nuk bën që të bëjmë këtë vepër, të bëjmë tregti apo ku di gjaun, domethënë vepra të cilat ndryshojnë nga vendi në vend. Edhe këta janë, çka janë? Edhe këta janë gjëra të cilat nuk lejohet që ne t'i pasojmë dhe t'i ndjekim. Në hadithin Imam Nesaiut, profeti alayhi salatu sallam thot, ai i cili lidh një dhe pështin, domethënë pështin to, ai ka praktikuar magjin. Ai që praktikon magji, ai ka bën idhujtari. Dhe ai që mbështetet diçkaje, Allahu e lën në ta. Allahu i lartësuar e lën në ato që ai i mbështetet. Pasi e shkon dhe lidh dhe fryn një, i mbështetet magjistarit, e kërkon prej atij, Allahu do ta lënë me ta dhe Zot na ruaj. Dhe thot shehu, me të vërtet magjia ndahet në dy lloj. Është magjia me ndihmën e nijeve të pështimës, shpirtrave të rrejshëm, domethënë të dëmshëm prej ndihmësve të shejtanëve. Dhe kjo nuk ndodh vetëm nëse dëshiron Allahu normalisht për t'i sprovuar njerëzit. Kjo lloj është
Lloja e parë e magjisë, kurse lloja e dytë është që njerëzve t'u shfaqet iluzione, domethënë iluzione që u vijnë, siç ka thonë, siç përmendet për faraonin. Iluzione që nuk kanë lidhje, domethënë u duket sikur po ndodh ajo e cila në realitet nuk po ndodh. Dhe për këtë na tregon Allahu surën Taha, fa idha hibaluhum u'sihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Dhe thot për faraonin surën Taha ajeti 66, kur çka shifshe, atyre ju duk se nga ajo magjia e tyre, nga litarët dhe shkopin, lëviznin, ishin si gjerpri. Këto iluzione që këta lloj shfaqen te disa njerëz, kjo është lloj e magjisë, kjo lloj e magjisë dhe duhet që të kemi kujdes nga këta lloj njerëzish. Dhe përmendet në surën Araf, prap lidhe me faraonin, فلما ألقوا سحروا عيون الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. Dhe thot kur ata i hodhen shkopit edhe litarët çka kishin, i magjepsën, domethënë u çuditën njerëzit. U çuditën sytë e tjerë kur pan se çka ndodhi dhe i friksuan ata me llojin e magjisë që sjellën. Nëse kemi sot njerëz të cilët i friksojnë njerëzit me magji që bëjnë. Që kjo normalisht një besimtar i cili ka sado pak dije nga Kur'ani, nga fjala e Allahut, nuk friksohet dhe i din që këta janë mashtrime që i sjellin. Dhe këtu u dolën vetëm se imagjinata, u dukej atyre sikur ata me vërtet ishin domethënë realisht të sakta. Porse ato ishin mashtrime që po u banin njerëzve. Thot Allahu i lartësuar, Alaysa Allahu bikafin 'abda, në surën Zumar, a nuk mjafton Allahu robit të vet? I mjafton. Bela, i lutemi Allahut të lartësuar në për çdo gjë. Sepse ai i cili mbështetet diçkaje, thot Muhamedi alayhis salam, Allahu e lën ato që janë mbështet. Apo, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu, në surën Talaq, thot Allahu i lartësuar, me të vërtetë ai i cili mbështetet Allahut, ai i mjafton atij. Për çdo gjendje besimtari mbështetet dhe i kërkon Allahut dhe njek shkaqet të cilat janë brenda shariatit islam. Kjo do të thot, ai që mbështetet magjisë, hemaliva, shejtanëve, Allahu e lën në ato të cilën ai është mbështet. Allahu e lën në ato të cilën ai është mbështet. Andaj duhet që të mbështetemi vetëm Allahut të lartësuar. Në hadithin e Imam Muslimit, profeti alayhis salatu wassalam na tregon dhe thot, a doni të tregoj se çka është adhah? Kush janë ata? Ata thot janë thashëthemet dhe fjalët për shpëritjet që bëjnë njerëzit. Për shpëritjet që bëjnë njerëzit. Dhe Allah është quajtur magji, gënjeshtër apo thashëtheme. Thashëtheme do të thonë që dikush i të mashtron me fjalë. Mundohet që të mashtron me fjalë. Dhe thot shehu më të vërtetë vepra është quajtur në këtë formë për arsye se i dëmton njerëzit duke gënjeje. Të vërtetin e bën si domethënë të vërtetin e bën si gënjeshtër dhe gënjeshtën si të vërtetë. Yahya ibn Kathir ka thënë më të vërtetë ato çka prish bardhsi i fjalëve për pak kohë, çka shkatron bardhsi i fjalëve, normalisht nuk mund ta shkatroj magjistari për një vit. Pra ne dhe Muhamedi alayhis salam ka thonë hadithin e Imam Muslimit, la yadkhulul jannata namam. Nuk futet në xhenet ai person i cili bardh fjalët. Domethënë i cili i bardh fjalët për të ngatruar njerëzit, përdor orotarin që ai ka apo mashtrimet e veta. Në hadithin e Imam Buhariut dhe Muslimit ka fut shehu edhe një thonit profetit alayhis salam ka thonë, vërtet që orotaria është magji. Si ta kuptojmë ne, e person që li është shumë i dhanëm në gjuhën e vet dhe fol, si ta kuptojmë këto? Për këto shehu e komenton dhe thot, shumica thonë se hadithi e lavdron orotarin, nësa ajo i bën dobi të vërtetës. Të tjerët thonë se ai e çorton. Edhe këta ka përmendur edhe Imam Ibn Abdul Berri dhe disa dietar të tjerë. Megjithatë, kjo lloj orotarie është, domethënë, nëse është në përputhje me Kur'anin dhe Sunetin, thërret në Kur'an dhe Sunet, kjo është e lavdëruar. Kurse është e çortuar nëse personi thirr në gjëra që kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin. Megjithatë, thotë shehu, hadithi trajtohet, kuptohet që janë të di opsionet.
Ai person i cili thirr në Kur'an dhe sin e dhon është orator, i bën njerëzit për vete, normalisht ai ka shpërblim. Kurse dhe lejohet kjo lloj, sepse kur ka pas nga ata njerëz të cilët përmenden thonin e Umar ibn Abdulazizit, dikush që predikonte dhe ishte shumë orator, ka thonë Umar ibn Abdulaziz, kjo është magjie e lejuar. Domethënë i bën magji dikujt me folme. Ç'kuptim? Magjistari, e ki pa sa magjistar dhe sa njerëz ku shkon dikush për të kërkuar diçka tek ai, që ai e mund domethënë me të folme. Është orator dhe domethënë ja mush mendjen atij që ta besoj këtë çka thot ai. Kjo lloj është ndaluar. Kjo lloj është magji që të bëhet me të folme dhe kjo është e ndaluar. Kurse thirrja me anë të Kuranit dhe Sunetit, kjo është e preferuar dhe e ligjëruar. Ne kena edhe nga njerëzit të cilët bëjnë shpikje në fe, të cilët kanë orotari dhe mundohen me argumente jo të sakta, normalisht dhe jo të kuptueshme dhe jo të qëllueshme, jo të tregohet qëllimi i këtij argumenti tregohet ashtu siç është, por se me mënyra të tjera të cilët janë larg Kuranit dhe Sunetit që ta bëjnë sikur kjo është prej fesë. Kapitulli i 26, çka kërcënohet domethënë për falltorët. Kërcënimi për ata që bëjnë fall dhe shtin fall. Profeti alayhi salatu wasalam apo ata të cilët shkojnë tek falltorët. Profeti alayhi salatu wasalam në hadithin e Imam Muslimit thotë, ai i cili shkon tek një fallxor apo shortar që hedh gjona në short, a kupton? Shkosh fillon ditë për punë apo më shkosh gjona të ndryshme, më të vërtet dhe e pyet atë falltorin, ati nuk do t'i pranohet namazi për 40 ditë. Apo në hadithin e Ebu Daudit dhe Ibn Majah se ka saksuar Sheikh Albani, ai që shkon tek një falltor dhe i beson në ata çka i thot, ai ka mohuar ata çka i janë shpallur profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Sepse për shehu një falltor, falltori është ai, falltor quhet ai person i cili bashkëpunon me xhindët. Dhe këtyre njerëzve duhet që t'u japin fund, duhet që të dënohen, përgënështrohen dhe të largohen njerëzit nga këta. Pra ne dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thonë, ai i cili shkon tek një ata të fusin me shorte gjanat, bën kjo ditë apo s'bën, apo tek një falltor dhe i beson, ai ka mohuar ata që është shpallur profetit alayhi salatu wasalam, dhe thot shehu, ky hadith dëshmon se nuk është e lejuar për të shkuar tek ta dhe tu besosh atyre të fshetën, sepse është vetëm Allahu i lartësuar i cili e din të fshetën dhe këta njerëz nuk janë të dërguarit e Allahut, sepse siç tha, i dërguari i fundit është profeti Muhammed alayhi salatu wasalam dhe nuk ka mundësi që ky falltor, ky magjistar ta di të fshetën apo ta di ata për të cilën ai pretendon. Thot Allahu, kul la ya'lamu man fi s-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, në surën Naml ajeti 65 dhe thuaj, askush përveç Allahut nuk e din të fshetën çka ka në qiell dhe në tokë. Për kujt përveç Allahut lartësuar nuk e di të fshetën. Kështu që nuk ka mundësi që një magjistar apo një falltor ta di të fshetën, sepse kjo refuzohet mbas të argumenteve të sakta profetike. Në hadithin e Imam Tabaraniu dhe Bezarit, profeti alayhi salatu wasalam na ka thënë, ai i cili beson në augur, domethënë besitni, ose kërkon që ta di të fshetën me anë të besitnive, ose kërkon fall, apo bën magji, apo kërkon magji nga dikush, ky nuk është prej nesh. Dhe ai i cili shkon tek një falltor dhe i beson atij, ai e ka mohuar ata që është shpallur Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kjo do të thotë që nuk janë prej sunetit profetit alayhi salatu wasalam dhe nuk është në rrugën e profetit alayhi salatu wasalam këto vepra që ata bëjnë. Augur normalisht kuptohet, për shembull dikush i thotë po të më kaloj një mac e zezë, apo dikush ka mendime të tjera të cilët normalisht këta nuk janë në sheratin islam, apo kompani ëndër kështu që janë citje nga shejtani dhe do të ndodhe këtë tjetra friksohet dhe nuk shkon ta kryejë një punë të cilën ai ka vendosur sepse ka pa shenja, se nga i vijnë ato shenjat nga kush? Nga shejtanit. Sepse normalisht besimtari duhet ta di mirë se çdo gjë është nga Allahu, mbështetja është duhet të jetë vetëm tek Allahu dhe normalisht ndihma vjen vetëm nga Allahu i lartësuar. Tani si të kuptojmë thonjën që ka përmend Ibn Taymija ka sjell në thonjë dhe ka thonë, shortar domethënë është një emër i falltorit, ai që shfut shorte e gjona,
hedh për shembull me mënyra disa me gur, disa me mënyra tjera, me shkopinj apo ku di, me mënyra të ndryshme, hedhin short, domethënë ta bësh këtë punë mos ta bësh. A është një emër i falldorit, astrologut dhe atij që bën vija në rrugë apo në zhavor apo në ku dëgjon në ran, vija dhe të tillët pretendojnë që me anë të këtyre metodave gjejnë apo dinë të fshetën. Gjejnë apo dinë të fshetën. Të gjitha këta dëshmojnë se këta janë falltor dhe magjistar. Domethënë ku më ta kuptojmë ne se kush është falltor dhe kush është magjistari? Ata të cilët pretendojnë këto gjëra të cilët i përmendëm. Dhe Bagauiu ka thonë shortar, ai domethënë i cili i hedh gjonat me short. Që ta bëjmë këtë vepër apo mos ta bëjmë? I hedh apo me gur apo me shkopi, normalisht është një person i cili pretendon se e din se ku gjenden gjanat e vjedhura apo gjanat që kanë humbur, mendimin e këtyre praktikave që bëjnë. Kurse mendim tjetër, thot shehu, është edhe ai i cili pretendon se mund ta shoh të ardhmen. Apo një pretendim tjetër është se ai ta lexon mendjen, ja lexon mendjen dikujt. Dhe këta janë ato gjanat të cilet njerëzit duhet të kenë kujdes dhe sot janë të përhapura shumë. Thot shehu normalisht, nëse dikujt i ka humbur baktia dhe i shkon me pas gjurmëve, sepse është ekspert në atë lloj e punaj dhe ndihmon, kjo gjë lejohet. Kjo s'ka lidhje me fallin, ëh? Apo dikush i ka humbur diçka dhe ai hap edhe shef kamrat. Shef kamrat sot dhe thot filoni pas ka vjedh këtë gjë. Kurse këta të tjerë të cilët pretendojnë me anë të shorteve, apo me anë të filxhanit, si shohim plakat apo janë shtu shumë sot, sepse njerëz e shohin që është lëvërdi e madhe, kanë gjetë njerëz të cilët bien viktime këtyre gjanave dhe vazhdon ai pi kafen, merr kafen e kthe filxhanin përmis, ne vazhdojnë ato vijat, se po ta kthysh filxhanin përmis vija do bande, edhe tregon këtu ke rrugën e mbyllë, mos shko, filan ditë mos shkon filan vend, filan ditë mos shko aty rreth të xhakit, pi kafe atje, në vin ato, hop, i vin lekt aty duke net aty, se sa të kese njerëz, sa më kujtu një thonje një shehu, dhe më thonë hoxhe, para kohës komunizmit në Shqipëri, ishte njëri që kishte pasuri, kishte hip me një kal shale, edhe i thënë një nga fshatarët ati, po ishte njëri shumë i zgjuar, thë, o filan hoxh, edhe sa do hash, tha sa ti si ki popull budalla, tha unë do të ha, edhe nuk do ndaloj duke ngranë. Pra ne është për të ardhur keq sot në kohën që pretendojnë që në kohë të civilizimit, shkojnë njerëzit ako me të mirën me filxhane, me fije, me pena, me gjana, me shorte, me letra, e kupton? Me letra apo me vija që bën këtë gjë apo mos e bën, apo hape këtë tregti apo mos e hap, hape këtë dyqan apo mos e hap, shko filan ditë, filan vend apo mos shko, merr filanin apo mos e merr. Këto gjëra janë shumë të ulta dhe është turp ti përmenish, jo ti besojsh apo të shkosh tek ata, edhe pse i shohim që në mesin tonë janë të përhap më shumë, jashtëzakonisht shumë, Zot na ruaj. Dhe këto janë gjëra të cilat të nxjerrin nga Islami. Apo me numra, edhe me numra A, B, C, apo nish dishtreshi, A, B, C, Abdullah ibn Abazi e ka ndaluar. Thot unë besoj se ata të cilët bëjnë këto gjonash me numra, me gjetë fshetën, ata nuk kanë asgjë tek Allahu i lartësuar. Dhe përmend shehu Ibn Bazi thot do të thot gërmat e alfabetit, ata që marrin gërmat A, B, C, C, apo si i kanë me mënyra të ndryshme, thot, edhe thon i bashkojmë me një tjetër dhe thot del ki kuptim. Edhe mbështetën këtij në gjanave ka ardhur normalisht hadith i saktë. Edhe inshallah do e mbyllim me kapitullin e 27 që kanë lidhje me prishjen e magjisë. Sepse dikujt e bën magji dhe thot po si mund ta prishu magjinë? A bëhet magjia? Normalisht që bëhet, dhe kjo është temë e veçantë, por se shehu i ka fut këto tema tek magjia sepse magjia të çon në shirk dhe të nxjerr nga Islami. Prandaj e fut përcipti argumente që e ndalojnë dhe duhet që të kenë kujdes. Tani nëse ndodh magjia, që normalisht i bën dikuj magji, a prishet magjia? Nuk ka dyshim, po si prishet? Atëherë ajo prishet vetëm mbas të argumenteve sheriatike që vijnë. Në një rast, në hadithin e Abu Daudit, Xhabiri thot ka treguar se profeti alayhis salam lidhje me prishjen e magjisë. Çka ka thonë? Ki veprim është i shejtanit. Kush është veprimi i shejtanit? Atëherë përmend shehu thot në kohën e profetit alayhis salam, domethënë njerëzit para futjes në Islam, normalisht kohën pagane, ata e prishin magjin me anë të magjive.
Dhe profeti alayhi salatu sallam ka thonë ky veprim është i shejtanit, sepse magjistari adhuron shejtanin në një mënyrë që ata ta duan. Si rezultat ata i përgjigjen pyetjeve dhe nevojave në disa raste të magjistarit. Prandaj profeti alayhi salatu sallam ka thonë ky është veprimi i shejtanit, që ta prishësh magjin me magji. Do thot prishja e magjisë me magji nuk lejohet, domethënë përmes adhurimit të shejtanëve. Përmes adhurimit të shejtanëve apo kërkimi ndihmë të shejtanëve që ta prishin magjin. Dhe kjo lloj nuk lejohet. Buhariu transmeton thot se Katade ka thonë a pyet Abdullah ibn Mesud për një njeri që është bërë magji, është largu, domethënë ka larguar nga gruaja e tij. Dhe është e lejuar që ta prish magjin. Abdullah ibn Mesud çka ka thonë? Lejohet që të prishet. Lejohet që të prishet magjia dhe kjo sjell dobi. Me çfarë? Lejohet që të prishet magjia, ka thënë Abdullah ibn Mesud, me çfarë? Me çfarë? Me ajete kuranore. Me ajete kuranore, me rukje të cilët kanë ardhur në bazë shariatit islam, të cilën profeti alayhi salatu sallam na i ka treguar. Dhe kush ishte ky? Abdullah ibn Musaibi, jo Abdullah ibn Mesud. Abdullah ibn Musaid është pyet për këtë çështje dhe ka thënë po lejohet që prishet magjia kur dikush i ka bë magji për të nda burrin dhe gruan. Kur dikush i ka bë magji për të nda burrin dhe gruan, lejohet që ti bëhet rukje dhe përmend shehu thotë duke u bazu në bazat shariatike, në argumentet fetare, thot ati i prishet magjia dhe normalisht i prishet magjia ati që bash magji duke lexuar surën Fatiha, ajetin Kursi, i ka sjell disa shembuj. Sheikh Ibn Bazi të lexosh surën Araf, surën Taha, surën Yunus, surën Kafirun, surën Falak, surën Nas. Dhe ti përsëritish thot, ti përsëritish këta tek burri dhe gruaja të cilët ja bën magji dhe ata ndihen ftohtësi me njëri tjetrin. Atëherë thotë shehu duhet të lexosh këtë sure dhe ti përdorish, sepse thot ka ndodhur në të kaluarën që kanë pas problem me shiftit, janë marrë gjethe të jeshile, janë shtyp, janë hedhur në ujë, u është lexuar Kur'an, i kanë pi 3 herë apo janë ladhe me to dhe kjo ka dhënë efekt. Domethënë është prish magjia, është prish magjia sepse këtu është zbatuar domethënë leximi i Kuranit, duat profetike sipas normave dhe shariatit islam. Që do thot lejohet që të prishet magjia me anë të ajeteve kuranore dhe haditheve profetike, duave që kanë ardhur. Që do thot çdo gjë e ka një zgjidhje dhe nuk ka nevojë që dikush të drejtohet tek magjistarët për t'i pyetur apo që ta prish magjin me anë të magjisë. Kjo ishte në lidhje me çka ne përmenëm rreth këtyne temave. Dhe inshallah, shpresojmë në Allahun e lartësuar që të kemi dobi, kemi kujdes që të ruhemi nga gjërat të cilët e hidhurojnë Allahun e lartësuar, që të kemi kujdes që të ruhemi dhe nga gjërat të cilët sot me të thonë të drejtën duhet shumë kujdes sepse njeriu mund të bjerë në gjëra të cilët janë të ndaluara dhe nëse dikush pretendon apo thot se ka nga ignoranca, ne i themi jo, sepse sot dituria është në duart tona, sot kena argumente dhe kena mundësira që ta gjejmë diturinë për atë vepër që bëjmë, prandaj përpara se të krijojmë diçka duhet që ta pjesim veten dhe ta shohim a është në përputhje me shariatin islam apo jo. Dhe ajo çka duhet veprojmë ne në çdo lloj rasti, çka ka lidhje me fen, me shariatin islam, duhet që të pjesim njerëzit e dijes se si të veprojmë. Dhe jo të shkojsh tek magjistar, tek falltorët, tek ata që pretendojnë se e dinë të fshetën, sepse këto gjëra janë prej gjërave që janë të ndaluara në shariatin islam. Shpresojmë që Allah të na falë dhe të na udhëzojë ato që është hajër dhe inshallah persone me kaq do ta mbyllim ligjëratën duke i lënë ligjëratave të ardhshme komentin që vinë në këtë libër mjaft të nevojshëm, mjaft të kuptueshëm dhe mjaft përmbledhës në lidhje me tauhidin, që do thotë veçimi i Allahut me ibadet.